Mirëmbrëma, nderuar televizionistë, ju flas nga studio emisionit Opinioni, një intervistë me njërin prej drejtuesve të rëndësishëm politik, drejtuesin ose kryetarin e Partisë për Drejtësi, Unitet dhe Integrim, zotin Shpëtim Idrizin, i cili ka hapur fushatën elektorale lokale në zgjedhjet e kaluara, por në javën e kaluar, por njëkohësisht ky është prezantimi i parë i kësaj partie, do e quaj të unifikuar në një palë zgjedhje kombëtare, zgjedhje në rang vendi, por sikse këto janë zgjedhjet lokale, pra janë zgjedhjet vendore dhe jo zgjedhjet përgjithshme. Gjithsesi, intervista sotme nuk do të fokusohet vetëm tek platforma elektorale lokale, aleancat që kjo parti ka bërë, alternativat që ofron, por edhe në një lloj profili pak më të gjatë partisë dhe të liderit të saj. Zoti Idrizi, mirëmbrojmë, mirë se keni ardhur. Mirëmbrojmë, faleminderit. Sikurse e thash, teza kryesore ose ideja kryesore e debatit do të fokusohet tek zgjedhja që ju keni bërë për të marrë pjesë për herë të parë në këtë formacion politik në një palë zgjedhje kombëtare, pavarësisht se ato janë për pushtetin lokal dhe jo për parlamentin e Shqipërisë. Në të vërtetë, pse keni zgjedhur të merrni pjesë ose të rreshtoni në aleancën për qytetarin këtë zgjedhje? Besoj që është e arsyetuar, është qëndrimi i kahershëm i partisë sonë. Më duhet të evokoj pak historikisht se si ne arritëm deri te ky bashkim partish, dhe do doja ta fokusoja që në vitin 1991 ku shoqata Çamëria ishte nga shoqatat e para pluraliste, e cila risolli dhe rizgjoi në skenën politike shqiptare çështjen e shqiptarëve të Çamërisë, një ndër çështjet madhore të pazgjidhura të çështjeve kombëtare shqiptare. Për shumë vite njerëz nderuar të kësaj shoqate u munduan që të ushtrojnë presion apo të suportojnë forta të ndryshme politike shqiptare, në mënyrë që çështja Çamet merrte vendin e vet në agjendën diplomatike apo rrugën e zgjedhjes. Derisa vim në vitin 2004 kur kjo shoqatë kërkoi në mënyrën më normale që parlamenti shqiptar të mbante një rezolut për çështjen Çame. Fatkeqësisht ajo adresua parlamentit shqiptarëve, por jo vetëm që kjo rezolut nuk u miratua, por antarët e kësaj shoqate u gjakosën në dyert e parlamentit shqiptar, një skenë, do thoja, shumë të rëndë në gjithë memorien e këtij komuniteti të shqiptarëve, e cila solli sigurisht krijimin e Partisë për Drejtësi dhe Integrim. Pra një hap akoma më cilësor i përfaqësimit politik të këtij komuniteti. Mbas zgjedhjeve të vitit 2009, ku nga kjo shoqatë, nga kjo parti doli një deputet, së cilit ju bashkova dhe unë, ne formuam Partinë për Drejtësi dhe Unitet, duke i dhënë tashmë një përmas shumë të madhe, pra duke mos ngelur thjesht në kauzën e një komuniteti edhe të një problemi, por duke e hapur partinë dhe partia kombëtare, e cila në themel të saj ka çështje kombëtare shqiptare të elaboruar si në kontekstin historik. Të elaboruar si në kontekstin historik, pra nëse do të nisim që nga viti 1913 kur jashtë Shqipërisë politike u la pothuajse gjysma e territoreve shqiptare, ne nëse do bëjmë një analizë sot do të shohim që kemi një hecë përpara dhe një moment fatlum me pavarësinë e Kosovës, ku ne do të performojmë akoma më shumë që ai shtet lëndëzohet me lëndë bëhet me institucione, apo kemi një moment pozitiv, do thoja, në Maqedoni ku elementi shqiptar është element shtetformues, por duhet vazhdojë të implementimit të plot marrëveshës Ohrit, apo shqiptarët e Maqedonisë, të cilët duhet të malin zi, të cilët duhet të ruajnë të fort identitetin e tyre kombëtar, por e vetmja pjesë e çështjes kombëtare shqiptare, e cila nuk ka ndjer asnjë lloj përparimi, e cila është lënë pas dore nga politika shqiptare në mënyrë të padrejtë, ishte çështja e shqiptarëve të Çamërisë. Prandaj ne e vëmë në fokus programit ton nga pikpamja e kontekstit historik. Por jo vetëm pikpamja e kontekstit historik. Pra, sepse ne kemi çështje kombëtare shqiptare, që ne e konsiderojmë të tillë, pa dëshirë të japim definicion shterus, edhe probleme për cilët sot shqetësojnë gjithë shqiptarët, për shembull. Po. Një ndër pikat themelore të programit ton ka të bëjë me Komitetin Kombëtar të Diasporës dhe të Emigracionit. Pra, ne vëmë fokus të programit ton problemet që kanë rreth 30% e shqiptarëve, është pjesa më vitale e cilët jetojnë jashtë dhe shteti shqiptar nuk ka sot një institucion të fuqishëm që t'i adresohet problematikës tyre, e cila është shumë e gjerë, duke filluar që nga mësimi i gjuhës shqipe. Ne kemi qenë prezencë se si janë me dhjetra apo me mira, do thoya, fëmijë emigrantës, të cilët sot mund të mbesin edhe pa mësimin e gjuhës shqipe, apo problemet që kanë për pensione, problemet e legalizimeve dhe shumë probleme të tjera. Për tek kësaj, ne në themel programit ton kemi dhe rritjen e trashëgimisë kulturore shqiptarëve, si amanet shumë të madh të parëve, por dhe si një nevojë shumë e madhe që ne t'i mësojmë tyre. Nuk është një pretendim shumë i madh i kësaj partie, zoti Idrizi? Besoj që nuk është një pretendim shumë i madh, sepse ne nuk marrim përsipër që të zgjidhim këto çështje, por ne marrim përsipër që të bëhemi, të ngrejmë këto çështje, të jemi prezent politikën shqiptare, gjë që e kemi bërë, dhe kjo na jep akoma më tepër vullnet për të vazhduar në këtë drejtim, pra një profil shumë qartë.
por mbi të gjitha ne do bëjmë zëdhënës të gjithë atyre shqiptarëve që mendojnë si ne dhe ju e keni parë dhe në ambientin publik që tashmë shqiptarët kryesisht dhe të rit janë shumë të ndjeshëm kërshi identitetit kombëtar shqiptarëve, flamurit, adeut, kombit, jo thjesht dhe vetëm si një percepcion, por sepse shqiptarët kanë nevojë në radhë parë të kuptojnë që edhe integrimi në Europë duhet hyrë me identitetin e tyre të fortë dhe profilin e tyre të qartë, të cilat duhet i bashkohet vlerave të gjithë vendeve europiane. Zoti Drizi, në fakt po kthehem pak më parë. Shumë pak veta e kanë ditur që ju i përkisnit po e quaj komunitetit çam në fillimet e angazhimit tuaj, qoftë në politikë, qoftë në parlament. Them qoftë në politikë sepse ato datojnë pak më herët me lëvizjen studentore, po sidomos në parlament mbas 2008-s. Nuk e kishit deklaruar këtë gjë? Jo. E fali pas 2005-s. Kjo ka të bëjë me profilin publik. Çdo ka me profilin publik, pra kur ti je një njerëz i zakonshëm, sigurisht që kjo gjë nuk vjet re. Unë vi nga një familje ku nëna ime është nga Tirana, babai im është nga Çamëria. Pjesë e tij të kalvarit biblik të gjithë çamët pas genocidit të fundit, do thoj, sepse shpërngulja apo humbja e identitetit kombëtar të shqiptarëve të Çamërisë ka filluar ju në vitin 1913 për të kulmuar në vitin 1923 ku mas tratat Luzanës ata u shpërngulën në drejtim të Turqisë një pjesë e madhe për të ardhur në momentin kulmuar në fund të luftës së dytë botërore ku në një javë u vran 3200 shqiptarë të Çamërisë brenda një jave dhe gjithë pjesa tjetër u shpërngul. Dhe sigurisht që kjo ka qenë shumë e fortë dhe ka shënuar jetën edhe shpëtimit Drizit edhe çdo anëtarit të shqiptarëve. Sepse ki parasysh të rritesh në ambient të tillë, pra ishte prezente biseda për çamrinë familje? Padyshim që ka qenë shumë prezent, mund të evokoj këtu bisedat e gjata që kam pasur me gjyshërit e mi, të cilët në mënyrë direkte më tregonin, të cilët kishin ardhur një moshë shumë të madhe, apo pjesëtar të tjerë të familjes sime, duke na treguar jo vetëm pjesë kësaj tragjedie njerëzore, por mbi të gjitha rreth sa e bukur edhe çatoke begatës çamria. Dhe keni parasysh që shpesherisht edhe pak më idealizuar se më idealizuar, po besoj që kishin drejt sepse në çka kuptimis. E para herë kur flasim për shqiptarët e Çamërisë apo për Çamërinë apo për Epirin, duhet kuptojmë që bëhet fjalë për një krahinë e cila ka një, pra nuk është një grumë fshatras apo një krahinë, po bëhet fjalë për pjesë qëndrueshme të shqiptarëve bashkë me Janinën, Kosturin, Fullorinën. Është 9800 kilometra katror, është vetëm 5% më pak se sa Kosova. Për sa i përket bukurisë saj, 9800 kilometra katror. Dhe për sa i përket pasaj bukurisë saj, besoj që gjithë shqiptarët e kanë parasysh se po nuk ka qenë një zonë e jetuar ekskluzivisht vetëm nga shqiptarët, ama. Në pjesën më të madhe të saj dhe pjesën më të madhe po jo ekskluzivisht. Diskutim historik, më vjen keq që këtu ndoshta mund të debatojmë, po dihet që nga koha e Tukiditit apo e Strabonit, flasim vitet më të fundit kur u bë ndarja në fund në fillim të viteve 1900. Janina ishte një qytet miks ku kishte grek, shqiptar, madje që ngon ali pashtë Pelenës. Ky është një diskutim shumë i gjerë, sepse dihet shumë mirë dyndjet mas princitarëve të gjithë bujë shpata, dyndjet e gjithë shqiptarëve, kryesisht të katolik drejt Greqisë, kemi pranim shumë të madh të arvanitasve, por gjithmonë ka qenë e ditur që pjesa apo edhe ata që i quhin barbar ka qenë pikërisht gjirja e mbrokis apo jartës. Pra ka qenë tokë e banuar thellësisht dhe qartësisht nga shqiptarët dhe për këtë s'ka pas ndonjëherë diskutim. Sigurisht përqindjet mund të ketë pas influenca, por në majorancë kanë qenë shqiptarë. Padyshim që është një vend i mrekullueshëm dhe të gjithë këto tregime të gjyshëve tan, prindërve tan kanë shënuar jetën e çdo lloj shqiptare të Çamërisë, ka qenë shumë e fortë brenda saj. Unë i kam ndjerë këto pjesë, duke filluar që nga brenda familjes, sepse djemët e tezës mi kanë qenë gjithë ishin Tironca, kështu unë isha çam dhe fillonte që aty një lloj debati. E kam ndjerë sepse unë kam qenë edhe futbollist i 79-dorit në vitet 86-87 dhe sigurisht që kjo hije të cilët ja dha regjimi i kohës ndikonte absolutisht, unë kam ndjerë vetë në mbi vetën time. Si ndikonte? Po ka pas një lloj marginalizimi në regjimin komunist të kohës të gjithë këtij komuniteti për të etiketuar si një komunitet i veçantë. Ndoshta me konotacione negative, çan pa bezë, të ardhur, njerëz jo shumë të pranuar nga shoqëria. Mos i hym historisë sepse vetëm komuniteti i cili mund të kërkonte të drejtën e madhe shqiptarëve të Çamërisë pronat njohen e genocidit, vlerësimin dhe rikthimin e shqiptarëve të Çamërisë në trurat e tyre, ishte pikërisht ky komunitet, dhe sigurisht që regjimi i Enver Hoxhës zgjodhi që ti etiketonte se mas
mas historisë me Temesekun, pra një kundër admiralit të lartë të ushtrisë shqiptare, i cili u skenua një gjyqi i famshëm që Temeseku do ja shisë Shqipërinë flotës gjashtë amerikane, dhe që nga ky moment shqiptarët e Çamrisë u etiketuan si të pabesë, pra që i pranuan territorin shqiptar dhe njëri prej tyre do ja shisë Shqipërinë flotës gjashtë amerikane. Dhe po çohesh, pra, thonë ka pasur një lloj diskriminimi, padyshim, dhe kjo është qartë. Nuk është një teze, një lloj diçka e egzageruar, se s'po quaj tezë. Nuk është egzageruar, mjafton të them faktin që mbas viteve 60, pra si u vra apo u përsekutua gjithë elita Çame dhe bashkë me Temesekun, kanë qenë rreth 300 funksionarë të lartë deri në atë kohë të shtetit shqiptar. Unë nuk njoh mbas viteve 60, megjithëse janë thelluar shumë në këtë kontekst historik, unë nuk njoh më që të ketë funksionarë të lartë nga Krajina e Çamrisë, ashtu siç dhe nga Kosova, në shtetin komunist kohës. Kosova s'mund të kishte, se s'kishte dhe aq shumë njerëz nga Kosova. Ka pasur dhe të ardhur dhe ki parasysh që ne ishim si gjithë njerëzit e tjerë, ashtu siç në vitet 60 kanë qenë rreth 300 funksionarë të lartë nga shqiptarët e Çamrisë, të cilët janë larguar nga puna dhe janë internuar së bashku me Temesekun. 300. Së bashku me Temesekun. Pra, të gjithë ne e kemi ndjerë, kush më shumë e kush më pak, derisa erdhin vitet 1990, ku shqiptarët e Çamrisë kanë përqafuar nga të parat lëvizjet demokratike në Shqipëri, dhe për gjithë ne u hap një mundësi tjetër, mundësi e ardhë, jo vetëm për të kërkuar të drejtat tona, por për të integruar, për të qenë njerëz normal si të gjithë shqiptarët e tjerë në Shqipëri. Sigurisht që gjithë kjo histori, e cila konsumohej brenda familjeve tona, ka shënuar jetën e çdo anëtarit komunitetit, nevojën për dinjitet, nevojën për drejtësi, por sigurisht që për mos të haruar gjithë ata manet më të parëve, e cila kishte brenda saj dhjetra mijëra viktima së pastrimit etnik, genocidit, të cilët ishin familjarët tanë, nuk ishin një histori e katra gjyshit tonë. Kjo është historia e babait tim edhe prindërve të mi dhe gjyshit tim dhe gjyshes time. Kishte diçka për shtuar apo ti them? Në këtë kontekst unë kam pas shumë fort brenda me këtë gjë, pra pyetja juaj ishte që pse në fillimet e parë pse nuk kishit një identitet me këtë çështje. Pra ai që e njihte shpëtimin dizën e njihte këtë lloj identiteti timen, por padyshim që unë vazhdova të shoh jetën time, kam qenë student i dietorit. Pak keni qenë student i dietorit, keni qenë një nga anëtarët themelues të Partisë Demokratike, keni qenë po quaj asistenti i parë i Gramos Pashkos në momentin që ai si përfaqësues i Partisë Demokratike u emërua zëvendës kryeministër në qeverinë e stabilitetit në qershor të vitit 1991, por çuditërisht nga ky angazhim politik tek e djatha kaluat dhe dolet si deputeti Smajtës në vitin 2005. Sigurisht që ne të gjithë në fillim hym në një parti apo në një lëvizje, do thoj, në lëvizje studentore. Përse ju ishit aq i lidhur me Gramos Pashkun, zotë Idrizi, si kishte ndodhur? Ka qenë shumë e thjeshtë, është një ndër njerëzit të cilët unë jam më mirënjohës në jetë, jo vetëm personalisht, por edhe për kontributin që i ka dhënë. Ishte shumë e thjeshtë sepse un kam qenë student i Fakultetit Ekonomik dhe Gramos Pashu dalloi nga të gjithë pedagogët e tjerë për frymën edhe frymën liberale, mënyrën se si na e trajtonte, por keni parasysh që Gramos Pashu ka pas dhënë doktrinat ekonomike dhe ishte nga personat pedagogët e parë vetëm me shumë kuraje, i cili na fliste ne për një sistem kapitalist, mënyrën se si funksiononte, sigurisht mundohej të dallonte nga profesorët e tjerë. Padyshim që dallonte në mënyrë absolute dhe besoj që ky nuk është vetëm mendimi im, por është edhe mendimi i gjithë studentëve të asaj kohe. Dhe ne prandaj u mblodhëm rreth Gramos Pashkës, ashtu siç kujtoj shumë mirë studentët e Fakultetit të Mjekësisë që mbledheshin rreth Sali Berishës. Madje më kujtohet që në zgjedhjet e para ne ishim përgatitur që këta të garonin si kandidat pavarur, pastaj erdhën lëvizjet studentore, të cilët pra para lëvizjes studentore, kishim një ide studentore, kishim një ide për të mbledhur firma në Fakultet Ekonomik për ta bërë Gramos Pashkun një kandidat pavarur. Dhe sigurisht ne u futëm gjithë në këtë rrugë dhe u themelua Partia Demokratike, ne kemi qenë gjithë bashkë shumë aktiv, nuk kuptonin nga politika, nuk kuptonin nga partitë politike. Si thua, shmangja ime apo largimi im nga Partia Demokratike ka ardhur pikërisht së bashku me Gramos Pashkun dhe një grup të cilët mendoni ndryshe në një moment caktuar dhe me që unë isha shumë i lidhur me të, unë u pushova nga puna, kam punuar në agjencinë e privatizimit atko, dhe unë zgjodha, kisha një rrugë time personale, e cila kishte të bënte me fushën e biznesit, sepse e kuptova ishte një zgjidhje detyruar, pra nuk duhet të gjeja një mundësi për të jetuar, për të mbajtur familjen, dhe vazhdova për shumë vite në këtë rrugë, por sigurisht që brenda me kisha shumë fort vektorin politik. Derisa vim në vitin 2002, nga një njohje rastësore me
me Fatosnanën, nuk më shkodha ndonjëherë mendja që do futesh në politikë aq më shumë me Partinë Socialiste. Fillimisht më janë ofruar disa vende, sikur të kishim bënë me administratën e lartë. Kam refuzuar fillimisht në një akord të Sali Berishës dhe Fatosnanës për gjerë njerëz konsensual për kryetar të shikut apo për kryetar të kontrollit lartë shtetit, dy poste totalisht jashtë psikologjisë dhe jashtë meje. Pastaj fillova administratën e lartë shtetërore, nuk kam qenë antar i Partisë Socialiste, duke punuar në sistemin fiskal në të dy institucionet. Por praktikisht një biznes për të marrë me administrimin. Përse një biznesmen duhet lër aktivitetin e tij për të marrë me? Siç u thash, unë kam zgjedhur rrugën e biznesit detyruar për mbarë sensin e mbijetesës. Por me sa duket ajo histori që unë sapo tregova apo pasja filles e imja në lëvizjen studentore ishte shumë forta brenda meje. Unë gjithmonë kam qenë afër politikës në kuptimin e informimit, percepcionit dhe ç'a ndodh. Dhe në momentin e parë që më dha rasti për të rikthyer, mendova që për të kontribuar në politikë duhet të jesh pjesë e saj, apo edhe për të marrë me çështjen çame. Mjafto t'i kujtoj faktin që unë kam garuar në vitin 2005, duke mos qenë antar e Partisë Socialiste, pra e dëgjuar nga shoqëria civile, dhe masi unë u bëra deputet, mas 6 muajsh në momentin e parë, pra kur ne po e afroshim datës 27 qershor, ditë shënuar nga historia dhe nga Parlamenti Shqiptar si ditë e genocidit karshisht shqiptarëve çamurisë, unë jam ngret për herë të parë në Parlamentin Shqiptar, kam kërkuar një minutë heshtje, kam bërë fjalë, dhe ishte momenti i parë imi kulmor. Po e quajmë një lloj identifikimi dhe një lloj identifikimi, sigurisht që unë isha deputet dhe ndjehej shumë fort brenda meje që unë do ta prezantoja, pra isha pjesë e këtij komuniteti, ata e kishin syt nga mua dhe unë do të kryej detyrimin tim. Duke pas tashmë mundësi që, duke qenë deputet, pra forca artikuluese shumë e madhe, unë të kisha mundësi që ta ngreja këtë çështje në Parlamentin Shqiptar për herë të parë, por ndërkohë gjithë e dinë që unë kam qenë pjesë e shoqatës Çamëria apo edhe Partisë për Drejtësi dhe Integrim në gjithë rrugtimet e saj drejt qafë botës apo në takimet që bën te kjo shoqatë. Dhe që e detyrim shumë të madh që në moment që jam politikë, në moment që jam deputet, të jap një zë artikulues shumë të madh kësaj çështje. Zoti Idrizi, ndërkohë që ju ishit pjesë e Partisë Socialiste në një legjislaturë në Kuvendin e Shqipërisë dhe u rizgjodhët se deputeti i Partisë Socialiste në Vlorë në legjislaturën aktuale, pse braktisët Partinë Socialiste për të bashkuar ose për të krijuar një forcë tjetër politike? Unë kam thënë shumë herë argumentet dhe po gjej rastin që ti përsëris sot. Siç u thash, gjithmonë kam menduar dhe kam parë rrugtimin e shoqatës Çamëria, rrugtimin e Partisë për Drejtësi dhe Integrim. Shifja shumë herë me shumë dhime përpjekjet e tyre që të imponoheshin politikës shqiptare, por edhe pamundësinë për ta bërë këtë gjë. Dhe në momentin që arriti ky komunitet të kishte një deputet në Parlamentin Shqiptar, unë në mënyrë të çuditshme kam qenë drejtues i Partisë Socialiste për qarkun e Tiranës. Gjë rastin këtu përsëri të falenderoj me 10 bashkëpunëtorë të mi apo figura të nderuar të Partisë Socialiste me cilën unë pata fatin që gati për 4 vjet të jem pjesë e saj. Unë mendova që Partia Socialiste është një parti e madhe dhe ishte momenti për të valorizuar, pra për t'u kthyer, si thua, familjes time, shtëpisë time dhe së bashku me deputetin Dasha Mirtahiri, tashmë një numër i rëndësishëm do thoja dhe shumë vizibël i komunitetit të shqiptarëve që amërisin në Parlamentin Shqiptar, pra ishim 2 deputet, ishi mundësi shumë e madhe artikulimi. Besoj që Partia Socialiste nuk ka humbur shumë me largimin tim, por besoj që çështja çame dhe qenia 2 deputet në Parlamentin Shqiptar kanë qenë një rast shumë i mirë për të arritur mundësinë e presionit pozitiv. Por mund të ishte një problem politikën shqiptare. Mund të ishte një problem për çështjen çame që ju krijuat një parti të re duke e çar, po e quaj komunitetin çam në 2 pjesë dhe jo duke u bashkuar me PD-in. Pa dyshim që kemi kaluar në këtë rrugtim, në sensin që unë pata një lloj moskuptimi lëvizja ime në fillim, sepse unë shkova për të hyrë në Partinë për Drejtësi dhe Integrim, e cila është shtëpia ime, siç është sot shtëpia e bashkët e jona Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Por unë në programin tim apo në qartësinë time politike gjithmonë mendoja që Partia për Drejtësi dhe Integrim duhet hapej, duhet bërë një parti kombëtare. Ne kemi kaos shumë drejt, çështja çame nuk mund të ishte çështje e një komuniteti vetëm, por duhet bëhej një çështje e gjithë shqiptarëve, patjetër që ne kishim mundësi për shkak se mungonte në spektrin politik shqiptar të krijonim një parti me një identitet dhe një profil shumë të qartë kombëtar. Në rrugën e identitetit kombëtar, sepse unë kuptoja që herëherë partitë e mëdha i largoheshin këtyre çështjeve
partia në pushtet për shkak procesit integrues, opozita për ndoshta për të ardhur në pushtet dhe unë shifja që politika shqiptare ka lëshuar shumë terren. Po pse krijohet parti të re dhe nuk u bë pjesë? Ky mos kuptimi i parë dhe pjesa programore që ne të kishim një parti shumë të hapur, një parti kombëtare ku në themel tiste ajo që ne kemi quajtur sot patriotizëm modern shqiptar, pra rritje identitetit shumë fort të Shqipërisë si një vlerë të cilët ne duhet të tregojmë trive dhe kujdo. Ky mos kuptimi i parë na bëri që të krijojmë Partinë për Drejtësi dhe Unitet, e cila shumë shpejt e artikuloi ndryshe çështën çame në ambientin politik shqiptar, ndërkombëtar, por mbi të gjitha vuri në themel të saj një program shumë të qartë i ditës së shqiptar. Si u arrit bashkëpunimi dhe shkrija një me PD-in? Ndërkohë, gjatë gjithë kohës, unë kam qenë shumë i bindur politikisht, por për shkak të raporteve shumë të mira që kam pasur me zotin Muedini, që ne do të vinte ditë që do bashkoheshim. Akoma më shumë ka qenë një kërkesë shumë e madhe e shqiptarëve, pa dyshim edhe komunitetit tonë, një presion pozitiv për të bashkuar, sepse kuptohet shumë mirë që kjo duhet ishte rruga. Por, si që thash, ne kemi shumë fort brënda vetës tonë, atë presion shumë të matë komunitetit, apo amanetin e të parve tani, cili në kujtonte që rruga jonë duhet ishte rruga e bashkimit dhe rruga e ndarjes. Dhe ne u bashkuam, sigurisht në një datë, si që 17 shkurti, dita e pavarësisë Kosovës, duke dhënë jo vetëm për gjithë shqiptarët një model pozitiv, po edhe për politikën shqiptare, sepse është hera parë që partitë shqiptare bashkohen. Deri tashi kanë qenë të gjitha rastet që janë ndarë. Si, pa dyshim që kjo i ka dhënë politikës shqiptare dhe partisë sonë një vitalizim shumë të madh. Shohim një përqasje shumë pozitive të shqiptarëve në përgjithësi ka shi partisë sonë. Ne kemi hapur sot zyrat e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet apo DEG dhe saj pothuajse në të gjithë territorin shqiptar dhe ky ishte moment pozitiv në mënyrë që ne të hynim edhe në zgjedhjet lokale të bashkuara. Zoti Idrizi, gjithsesi ju thatë që çështja kryesore e diskutimit me PD-in në momentet e para ishte tentativë ose ideja për të hapur nga një program thjesht mbrojtës për komunitetin Çam, për qyse çështjen Çame, drejt çështjes kombëtare, pra një platformë çështjes kombëtare. Mos është pak abuziviste kjo, mos është luash me ato që mund të quhen sentimentet normale, duke ju referuar nacionalizmit, parrullave nacionaliste e tjerë, sepse çfarë mund të bëjë një parti politike që të ketë çështjen kombëtare? Spesoj që partitë e tjera politike nuk e kanë çështjen kombëtare pjesë tyre. Në fakt kjo është rrisia që ne po sjellim, sepse të gjithë partitë mëdha i referohen kombëtarëve dhe ose besoj që ndonjë parti është kundër çështjes kombëtare. Por unë nuk kam parë deri më sot, apo besoj që ka një mungesë shumë të madhe në politikën shqiptare. Më thotë t'ju kujtoj këtu raportet e politikës shqiptare që janë totalisht në mungesë reciprocitetit me Greqinë apo me shtetet e tjera, sepse për shkak të procesit integruese shumë herë partitë mëdha mund të rrestoj këtu shumë raste dhe prandaj partia jon ka pasur një dedikim shumë të qartë. Ne edhe brenda parlamentit shqiptar dhe jashtë parlamentit shqiptar jemi bërë zëdhënëse apo shprehe të gjithë atyre që mendojnë shqiptarët, kanë parasysh këtu marrëveshjen për varrezat e ushtarëve grek, marrëveshjen e ujërave, raporti i Dick Martit apo rizimit popullsisë baza etnike dhe fetare dhe shumë çështje të tjera që ne kemi qenë, si thua, në avanguard të qëndrimit partive politike shqiptare. Por për tek kësaj, prandaj çfarë është çështja kombëtare shqiptare, njerëz zotë Idrizi? Nuk ma lat që ta mbaroja. Ne së bashku me shumë analistë historian të cilët e kanë shumë theksuar nevojën që ka shteti shqiptar apo politika shqiptare apo të rritë sot që të kenë shumë qartë dhe mos anashkalojnë identitetin tonë kombëtar. Ne kemi një skaletë aty që e quajmë patriotizmin modern shqiptar, i cili fillon nga pikpamja e kontekstit historik, ato që unë sapo ju thash. Pra, shteti jam dhe shteti shqiptar ka nevojë absolute që të kujdeset të performojë, të ndihmojë shtetin e Kosovës për formëzimin me institucione sa më saktë dhe sa më të rëndësishme për të stabilizuar ato, ka detyrimin moral që të shtyjë forcën politike në Maqedoni, që ata të kenë një kohezion shumë të madh politik brenda tyre dhe mbi të gjitha në implementimin e varrezës sore, siç ka detyrimin e madh historik që të gjejë zgjidhje turet në tavolinë për të gjetë zgjidhje për çështjen çamë në rrugë diplomatike, sepse shteti jon nuk e ka bërë gjatë këtyre 20 ditëve për tek saj. Sapo ju thash, disa nga elementet tonë që kanë të bëjnë me komunitetin kombëtar të diasporës, por ne kjo është çështje kombëtare, kujdesi për mirash vëllezër dhe motra tanë që janë në emigracion, apo asaj që ne kemi quajtur apo jemi bashkuar komunitetin ekonomik shqiptar shpresës së Arbër Xhaferit, duke shtyrë të dy qeveritë që ne duhet i shohim ekonominë e Kosovës dhe ekonominë e Shqipërisë si ekonomi komplementare, jo si ekonomi konkurruese,
ne do të shohim në mënyrë komplementare mundësi që kanë, për shembull, Kosova ka mundësi shumë dhaja, apo rezerve shumë dhaja që mëyre, Shqipëria ka hidro, dhe është e parashtetuar se si Shqipëria tenton të bëjë një test të madh bërthamor, ndërkohë dhe Kosova do të bëjë prapë një impiant shumë të madh tec me qymyr. Është detyrë kombëtare, mendojmë ne sot, dhe për këtë arsye ne shtym të dy qeveritë shqiptare që ta shohim radhëpar të dy pjesët e Shqipërisë, pra edhe Kosovën dhe Shqipërinë, ti shohin si dy shtete po një komb. Pra, është detyrë e këtyre qeverive që ti shohin këto dy ekonomi, pra të bëjnë bashkimin ekonomik ndërmjet shqiptarëve, ku shkëmbejmë madhrat, idet, qëndrimet po tona, po sigurisht si dhe ekonomi. Si mund të impononi ju idet tuaj vetëm me dy deputetë, zotë Idrisi? Të dy deputetë nuk janë pak, kauzat janë shumë të mëdha. Pa dyshim që ajo përkraje që ne po shohim sot dhe për këtë arsye jemi adresuar shqiptarëve që të kenë mundësit, na japin më shumë forcë në mënyrë që këto gjëra që ne i kemi treguar shumë qartë dhe fort gjatë këtyre një viti e gjysë, do të jenë dhe të vazhdojnë të jenë flamurion. Por më lejoni edhe pak të them dhe disa element tjerë të programit tonë për ta plotësuar akoma më shumë këtë kuadër. Janë të cilat janë? Pra, bashkimi ekonomik i Shqipërisë me Kosovën, një bashkim i madh, madhrash idesh që cilët duhet të qarkullojmë midis nesh. Ne mendojmë që gjuha shqipe si pjesa themelore e identitetit kombëtar të shqiptarëve duhet të ruhetur dhe duhet të ketë një sistem të unifikuar të mësimit gjuhës shqipe në Shqipëri dhe në Kosovë. Ne i kushtojmë një rëndësi shumë të madhe rujtës trashëgimisë kulturore shqiptarëve në dy anët e kufirit, sepse është e palejueshme që këto vlera mira vjeçare, të cilët na e kanë lënë të parët tanë, ne duhet i marrim, t'i ruajmë si amanet dhe duhet t'i kurojmë. Janë shpreh identitetit ton dhe besoj që shteti shqiptar ka shumë çka të bëjë në këtë drejtim. Por ne i kthehemi dhe asaj që është shumë e rëndësishme. Keni parasysh, ky vend ka shumë histori. Librat shkollor tonë duhet të kenë shumë të tepër qartë vektorin e historisë sonë. Ne do të punojmë dhe do të shtyjmë shtetin shqiptar edhe për të ruajtur vlerat e mira atyre njerëz të cilët janë vepra monumentale tona që dhanë jetën për këtë kombë. Janë me dhjetra lapidar, janë me dhjetra monumente të cilët po shkatrohen në sytë tanë dhe ne duhet jemi populli që të ruar të kuptojmë që ne duhet t'i kurojmë, t'i ruajmë vlerat tona, sepse sot rrit tanë janë pa identitet. Sot rrit tanë nuk kanë një model, sepse sot Shqipëria është një treg global. Çfarë duhet të them me këtë? Të rrit tanë sot konkurojnë me vlerat e tyre, si në tregun e punës, apo edhe në tregun e dijes. Dhe gjithë në edim që ata sot kanë nevojë shumë të madhe, njohin historinë e Shqipërisë, tjenë krenarë që janë shqiptarë, dhe ne sot shohim që tekstet shkollore dhe gjithkund kjo gjë është abandonuar. Ata sot kanë nevojë që të formohen dhe tjenë krenarë që janë shqiptarë Shqipërisë, si da bëjnë këtë gjë, do të njohin historinë, shumë mirë historinë e tyre. Ne s'kemi nevojë si shqiptarë që të shpikim historinë, por ne kemi nevojë si shqiptarë ta njohim historinë tonë, e cila është në djepë të qytetërimit botëror, do të thoja. Por kthimi, le të kthehemi ekonomia. Jemi në fushatë elektorale, dëgjojmë shumë që thonë do hapim 30.000 vende pune, 40.000 vende pune, 70.000 vende pune, unuroj që të hapem. Por ne mendojmë që ka një rrugë tjetër. Ne sot duhet ecim dhe të bëjmë tregun e 7 milion shqiptarëve. Një treg i cili është konkurrues dhe ne nuk do të flasim sot për një treg 3 milion shqiptarësh të Shqipërisë, 2 milion shqiptarësh të Kosovës apo 800.000 shqiptarësh të Maqedonisë lindore. Ne sot duhet të flasim për një treg të integruar 7 milion shqiptarësh, i cili është një treg shumë atraktiv. Dhe për ta bërë këtë gjë, duhen projekte konkrete. Ne së shpejti duhet mendoj qeveria për këto projekte, duhet mendoni ju zotë Idrisi. Ne jemi parti politike dhe ne do t'i shtym me prezencën tonë të dy qeverisë, gjë që kemi bërë në takimin që ne kemi pasur, që ata ta kthejnë vëmendjen karşı këtyre çështjeve që ne mendojmë që janë çështje shumë të rëndësishme për gjithë shqiptarët, ose ne do hyjmë tashmë të fillojmë një debat publik për atë që quhet profili ekonomik i shqiptarëve. Ekonomia e on sot nuk dihet se çfarë ekonomia është, unë jam ekonomist. Flitet për turizëm, njëkohësisht flitet për tece, për fabrika çimento. Mund të jetë integruar shumë mirë. Por Shqipëria sot ka pasur një tentativë në vitin 2004 nga McKinsey për dhënë profilin ekonomik. Dhe kjo besoj që është një debat publik që nuk i përket vetëm qeverisë, po dhe që nuk bëhet. Nuk i përket vetëm partive politike shqiptare. Debati munguar politik quhet. Padyshim, dhe prandaj jemi ne këtu, prandaj është partia jonë e cila do të hap një, pra do bëhet promotor për të hap një debat publik të çështjeve të tilla, të cilët ne mendojmë janë shumë të rëndësishme sot për Shqipërinë dhe ky është një kontribut real. Sa herë që ne kemi mbajë qëndrime të forta në parlamentin shqiptar,
rasti varrezave të Boboshticës, rasti kur varrezat e Kosinës, apo kur në mënyrë të çuditshme në një paradë ushtarake në mes të Greqisë para presidentit, kryeministit flitej për një këngë thellësisht raciste dhe politika shqiptare rinte e intimiduar. Sigurisht edhe rasti Boboshticës është një rast përsëritës, i cili vinte mas asaj marrëveshje turshi që kalojnë parlamentin shqiptar. Dhe ne gjejmë vetëm shumë mirë dhe një përkrahje shumë të madhe, madje edhe nga deputetët e parlamentit shqiptar, të cilët mas fjalimeve të mia apo zotit Dashamir Tahirim thonë shpëtim shumë mirë e bërë, po ata vetë për shkak pozicionit që kanë nëpër këto parti tash quhetur të mëdha, e harrojnë këtë gjë se nuk ka mundësi që ta bëjnë këtë gjë. Dhe ne besojmë që mbajtja e këtij vektori është shumë fuqishëm dhe ky do jetë profili i partisë për Desi, Integrim dhe Unitet. Unë i garantoj të gjithë shqiptarët që ky do jetë dhe profili i shpëtimit Drizit gjatë gjithë kësaj kohe, ku unë e gjej vetëm jo vetëm shumë mirë, por padyshim që pjesa e munguar e formimit tim, e cila ka të bëjë që vi nga krahina e Çamrisë, më bën që të kem shumë energji brenda vetes bashkë me mira shqiptar, në mënyrë që këto gjëra të jenë në themel të gjërat tona. Të vim pak ke problemi i pronësisë. Në ekonomia liberale pronësia është kryesore. Jo, pritë kam dy pyetje, dy pyetje që lidhen para kësaj dhe më pas ty pyes. E para, vazhdojnë të jenë tensionuara marrëdhëniet tuaja me zotin Dule? Unë me zotin Dule nuk kam asnjë marrëdhënie të tensionuar. Madje ka qenë ai disa herë që na ka provoku edhe në parlamentin shqiptar. Realisht një parti e cila të mbrojnë të drejtat e minoritetit grek në Shqipëri nuk ka asnjë punë me partinë tonë, as me çështjen Çame, as me këto gjithë pika programore të cilët unë sapo i thash, por me sa duket zoti Dule, duke qenë krizë identiteti brenda tij, duket edhe nga mënyra se si vetë minoritarët do votojnë atë, kishte nevojë që të merrej me, të kapej me ne në mënyrë që të fitonte kredibilitet politik si ke minoritarët ashtu edhe në Athinë. Pa dyshim që unë shoh me keqardhje një përplasje me zotin Dule si përfaqësues i minoritetit dhe i garantoj të gjithë vëllezërit ta minoritar që shpëtimi Drizi është në mbështetje të problemeve të tyre, ashtu siç e kam me shumë qejf, sepse është shumë i kollajshëm kur bëhet debat me zotin Dule, të cilën unë kam ftuar më 10 herë në debate politike që të vi, po ai njeri thot një fjalë pastaj ja fut vrapit dhe po them që është shumë e kollajshme të kapesh me zotin Dule, megjithëse nuk po e kap dot këto kohë të fundit. Kurse si përfaqësues i minoritetit grek, unë ndjej gjithmonë keqardhje brenda vetes time, që më duhet t'i jap përgjigje sa herë që ai flet për çështjen Çame, që s'e ka iden fare, si një çështje që nuk ekziston, nuk i takon atit fare kjo gjë, apo kur në mënyrë të turpshme nuk ngrehet në parlamentin shqiptar për të mbajtur një minutë heshtje për mira viktimat pafajshme. Ne këtë kemi bërë, mbaj mend, për kur ka ndodhur aksidente, nuk e di, në ca vende të botës, edhe ne në mënyrë të njerëzishme kemi mbajt një minutë heshtje në parlamentin shqiptar për tragjedi njerëzore dhe jo më për tragjedi të tilla. Megjithatë është një zgjidhje e tillë, për mua zoti Dule është kundërshtari më i kollajshëm dhe unë nuk e marr asnjëherë profesorin. Zoti Drizi është pulur në shtyp, ka pasur një lajm dy dhe fundit që zyrtarë shqiptar dhe grek janë takuar së fundmi në Janin dhe kanë diskutuar edhe për çështjen Çame. Keni një informacion? Jo, diçka kam dëgjuar nga shtypi. Më vjen mirë që është diskutuar për çështjen Çame dhe partia jonë do të jetë garant që shteti shqiptar mos jetë më intimiduar, jo thjesht edhe vetëm për çështjen Çame, por për me dhjetra çështjet ku unë ne e shohim shtetin shqiptar të intimiduar apo që nuk mban madhënat e reciprocitetit me shtetin grek. Kështu që na vjen mirë që është biseduar për çështjen Çame, megjithse me sa kam dëgjuar nga media aty bëhet fjalë që pala greke ka qenë shumë e shqetësuar për dy çështje. Për çështjen e vrasjes tragjike të shqiptarit Aristotel Guma, të cilët unë gjej rastin këtu që të bëj homazhe dhe të ngushëlloj familjen e tij, për një diskutim i cili unë mendoj që nuk do të jetë midis dy qeveri, por do të jetë një diskutim i drejtësisë shqiptare. Dhe e dyta, sepse diku është thënë që shqiptarët e Çamrisë do shkojnë të bëjnë një fest me rastin e 27 qeshorit. Pa dyshim që ne nuk mund shkojnë të bëjmë fest me rastin e 27 qeshorit, për ne 27 qeshorit është një ditë komemorative, është një ditë ku ne ndjejmë dhimbje dhe përkujtojmë me mirat viktimat shqiptarëve të Çamrisë, por ne kemi thënë në mënyrë të shumë qartë që Partia për Desi, Integrim dhe Unitet dhe në veçanëri dy deputetët e saj po organizojnë një vizitë
në krahinën e Çamërisë së bashku me për t'i dhënë mundësi me dhjetra gjyshëve dhe gjyshëve tanë, të cilët nuk po e lënë këtë botë dhe s'duan ta lënë akoma, vetëm që të kenë mundësi që të shohim edhe herë vendin nga ku ata kanë ardhur. Dhe ne mas liberalizimit të vizave, ku partia jonë ka dhënë kontributin e vetë në parlamentin shqiptar për të votuar të gjitha ligje të cilët kanë qenë integruese, ne në bazë të rregullave të gjithë kësaj marrëveshje do të marrim një numër të konsiderueshëm të shqiptarëve të Çamërisë, do t'i pajisim të gjithë gjyshet dhe gjyshetan me nga i kartë krediti që ta kenë ta shpenzojnë ato 2 ditë, do të marrim një agjenci turistike, do i gjejmë vendet e tyre në hotele kundrejt gjithë rregullave, padyshim që kur do të bëni direkt mas zgjedhjeve, do të lajmërojmë ministrin e jashtëm të shtetit shqiptar që ne do shkojmë si qytetarë të lirë, si gjithë shqiptarët, por padyshim që këta që për 6 vjet i është mohuar e drejta për shkuar për të parë trojet e tyre, do të shkojnë dhe do t'i krijojmë një mundësi të shoqëruar nga 2 deputetë të parlamentit shqiptar, që ata të shkojnë të shohin trojet e tyre dhe të jenë përfundimisht të qetë për të shënuar me një hap pozitiv gjithë jetën e tyre, sepse janë nga 70, nga 80, nga 90 vjeç dhe sa herë që i takojmë gjëra parë na thon, a do kemi mundësi ta shohim edhe herë Çamrin. Kjo nuk është asnjë lloj demonstrimi, kjo është një mundësi reale të gjithë njerëzve. Kjo është pak a shumë diçka që është paralajmëruar edhe në manifestimin e fundit në Qafbot, kur u tha që manifestimi tjetër mund bëhet përdej kufirit. Pikërisht këtu ka një keq kuptim, sepse siç u thash 27 qershori për ne nuk është festë dhe ne i adresohemi dhe shkojmë kryesisht në varezën e Klogjerit, që është një varezë masive e 2960 kryesisht grave dhe fëmijëve dhe pleqve të komunitetit ton, dhe ne shkojmë atje për të bërë homazhe, nuk shkojmë atje për të festuar. Ktu bëhet fjalë për një kategori njerëz të moshuar, të cilët janë në limitet e jetës, që shkojnë shohin trojet e tyre. Kurse për sa i përket zgjidhjeve të tjera, ne i kemi hapur pista juridike, ne kemi hapur pista ndërkombëtare në mënyrë që shqiptarët e Çamërisë të fitojnë shtazën e që kanë pas para se të shkëngulëshin. Dhe po ndjekim të gjithë pistat juridike, politike dhe ndërkombëtare. Do kemi rast tjetër besoj për të folur për këto, spotet publicitari kthehemi për të folur për çështjen e zgjedhjeve lokale, angazhimin e PDU-s dhe programin e saj. Opinion mundësohet nga Vodafone. Vini re, vini re. Personi i cili ka humbur një celular smartphone mund të drejtë tek zyra informacionit. E përsëritni. U, sa i shpejt interneti. U, mikrofoni. Më falni, mos është telefoni juaj? Jo, kam me vete, atë dhe interneti. Të të bëjt e ty friend? Shumë lojshmëri telefonash smartphone në dyqanet Vodafone. Me çmime fantastike dhe 500 MB internet në muaj, falas, për 6 muaj rresht. I ri në të gjitha dyqanet tona, Vodafone Joy 825 për vetëm 11.000 lek. Avantajet e teknologjisë tregon, ekskluzivisht për klientët Vodafone. Vodafone, power to you. Gërvishni skedën brata paketimit dhe fitoni me njëherë një nga 99.999 duratat fantastike. Njëkohësisht, nëse dërgoni me SMS kodin që gjendet në pjesën e gërvishtur me numër 55505, merë një pjesë në shorteun e madhë për të fituar. Frigorifer, lavatrice, një bursë studimi 3 vjeçare, dhe çmimin e parë, një Peugeot 207. Shorteu hidhet në TV Kla në datën 30 shtator në orën 20. Me Ama Cafe, të gjithë jeni fitues. Ama, kafeja ime e dashur. Bruni të ndihmon për të kompletuar shtëpinë tuaj, vetëm për ju. Më ndihni. Tek Brunes, ju mund të zgjidhni modelet, ngjyrat, bukurinë dhe stilet avangarde të pllakave. Shadow Dax ka krijuar dhe projektuar gjithçka që ju nevojitet për të sjellë divane të cilësisë në shtëpinë tuaja. E jeni të provoni relaksin, thjesht me një të prekur dhe me njëherë do të jeni në një tjetër dimension. Technogym kombinon dizajnin e teknologjisë të avancuar dhe maksimumin e sigurisë në fitness. Të gjitha këto mund t'i gjeni tek ne. Po, e ke kuptuar shumë mirë. Eja tek Brunes dhe ja rini të gjitha. Zgjedh Brunes, gjeni atë që ju kërkoni. Rreth 200.000 shqiptar kanë lëvizur të lirë dhe pa viza në zonën Schengen, që prej mesit të dhjetorit 2010, kur Bashkimi Evropian u hapi dritën një shile e shqiptarëve.
Tre muaj pas nisjes së lëvizjes së lirë për qytetarët shqiptar në zonën Schengen, në Europë, shifrat tregojnë për një ecuri normale dhe respektim të plot të detyrimeve nga qytetarët shqiptar. Nuk ka as flukse eksodike, por vetëm qytetarë që shkojnë për të festuar, për turizëm, apo për të takuar njerëzit e tyre të dashur. 34% është rritur intensiteti lëvizjes së shqiptarëve në Europë në krahasim me një vit më parë, falë të drejtës për të lëvizur të lirë e pa viza. Qytetarët shqiptarë treguan se janë qytetarë europianë që dinë të përfitojnë nga e drejta, por dhe të respektojnë detyrimet e lëvizjes së lirë e pa viza në zonën Schengen. Le të vazhdojmë të respektojmë këto të drejta. Të gjithë ata që ende nuk janë kthyer, të llogarisin kohën e mbetur dhe të mos shkelin afatin 90 ditë të qëndrimit, pasi në të kundërt nuk do të mund të përfitojnë nga kjo drejtë për një kohë të gjatë. Respektoni detyrimet e mos lëvizni pa marrë masat e duhura që përballojnë udhëtimin tuaj. Vetëm në këtë mënyrë, të gjithë ne do të mund të vazhdojmë të shijojmë lirinë e lëvizjes pa viza në zonën Schengen në Europë. Asnjë prej nesh nuk ishte lindur hero. Asnjë prej atyre që u ndodhën apo u mblodhën në qytetin studenti nuk që e nisur të ndryshonte historinë. Por ajo ndryshoi. Historia e pavesueshme e dhjetorit 1990 dhe shkurtit 1991. Historia e tre muajve që kanë lënë gjurmë të forta në historinë e shqiptarëve. Në librin e një prej dëshmitarëve të asaj kohe. Personazhe dhe historitë mes tyre. Azem Hajdari, Sali Berisha, Ramiz Alia, Kramos Pashko, Arben Imami, Fatos Nano dhe studentët e paharuar të dhjetorit 1990 në pjedestale pastatuja nga Blendi Febziu. Elio, tek që të u Tiranë dhe që të u Vlorë. Shumë familje dhe rinie e Tiranës u vuajnë për të gjetur mundësit që meritojnë. Kemi nevojë për një ndryshim të vërtet të Tiranës. Të sigurojmë kredi me interesat të ulta për bizneset e vogla dhe të reja, në mënyrë që të krijojmë sa më shumë vende puna. Kurse për punë profesionale dhe qendra punësimi, për të ndihmuar rinin tonë të marrin një profesion dhe të gjejnë një vend puna. Do të punësojmë më shumë mësues të shkollave fillore për të ulur numrin e nxënësve për klasë dhe për të dhënë fëmijëve tan një fillim më të mbar. Ka një mundësi të vërtetë zgjidhje në këtë zgjedhje. LSI është e përkushtuar të sjellë ndryshim të vërtet për Tiranën. Vende të vërteta puna, mundësi të vërteta. Minuta, qindra SMS dhe megabajt internet me shpejtësi 3G në Vodafone Club. Për vetëm 1.100 lek në muaj, përfitoni 4.000 minuta dhe 400 megabajt. Dhe mos harroni, me paketën javore të Vodafone Club, për vetëm 300 lek, përfitoni 1.000 minuta e 200 SMS brenda grupit, si dhe 50 megabajt internet. Vodafone Club, komuniteti numër 1 në Shqipëri. Vodafone, power to you. Opinion mundësohet nga Vodafone. Jemi kthyer sërish në transmetim në këtë intervistë me zonën Shpëtimi Drizi, kryetari i PDU-s, Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, Drejtësi, Unitet dhe Integrim, e cila është krijuar si bashkimi i dy partive, PDU-s dhe PDI-s, dy parti me bazë apo e quaja që lidhen me ringjalljen e çeshës së Çamës, mbrojtjen e saj, por që kanë shkuar ose janë zhvendosur një program disi më të djeshtë. Zotë Drizi, folën për programin e partisë, doja dija diçka për angazhimin e partisë suaj në zgjedhjet lokale, por pyetja e parë është: sa është pak a shumë komuniteti Çam në Shqipëri aktualisht? Prej sa vetësh përbëhet?
bashkë me regjistrimin e popullsisë mbi bazë etnike dhe fetare, të cilën ne kemi kundërshtuar dhe jemi garant që mos bëhet, ashtu siç është me sistemin e vetë deklarimit, ne më saktë shoqata Çamëria po bën përpjekje që të ketë një numër, pra të ketë një lloj numërimi, le të themi, këtyre shqiptarëve të Çamërisë. Na rezultojnë rreth pothuajse 300.000. Ju keni përsëritur, jeni i sigurt për këtë shifër 300.000? Është shumë e vështirë sepse shqiptarët e Çamërisë janë tashmë të përfshirë në si gjithë shqiptarët e tjerë, kanë bërë martesat për zjera. Kështu që është shumë e vështirë. Po janë familje mikse, nuk janë familje mikse dhe kjo nuk përbën më tashmë, le të themi, një shifër e cila duhet të jetë, themi shumë e qartë apo një shifër të cilat do thoja ka një rëndësi, sepse ne sot jemi si gjithë shqiptarët e tjerë. Çështja jonë është specifike dhe kjo është kthyer sot çështja e gjithë shqiptarëve. Nëse do të tipja një përgjigje sekretar partie, Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet konkuron sot me 4500 burra dhe gra. Në fakt, ju do apeloni vetëm për komunitetin Çamë dhe më gjerë. Në çka kuptime? Në kuptimin e zgjedhjeve lokale. Do synoni kryesisht zonat ku ky komunitet jeton dhe ku shtrihet apo gjithë Shqipërinë, gjithë vendin? Është totalisht ndryshe. Po? Sot Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet garon në 98% të territorit të vendit. Njësive administrative të vendit. Njësive administrative në 308 komuna, në 64 bashki dhe nga vipami është gjeografike. Fillon që nga Kuksi, Tropoja, Hasi, Kruma, Laçi, Burreli, Korça, jemi shtrirë në gjithë territorin e vendit. Mjaftoj që t'ju them një shifër që për ne garojnë 4500 këshilltarë në gjithë territorin e Shqipërisë dhe vetëm 10-15% e tyre mund të jenë nga komuniteti i shqiptarëve të Çamërisë. Pjesa tjetër janë shqiptarë nga gjithë Karhinën, nga gjithë Trevat, të cilët kryesisht vinë këtu sepse shohin këtë vektorin ton shumë fort të çështës kombëtare dhe identitetit kombëtar të shqiptarëve dhe unë jam shumë mirënjohës për këtë gjë. Dhe janë njerëz të cilët kanë një garë reale, madje ne pasi të mbarojmë edhe disa ture elektorale në disa qytete programuara për këtë javë, ne do drejtohemi të kemi një tur elektoral në gjithë Shqipërinë dhe kryesisht në veri. Sot i dizu pyet edhe një herë, pse zgjodhët garoni në koalicionin e Aleancës për qytetarin? E nisa të ta them pak më përpara, po u futëm në shumë çështje të tjera. Siç u thash, risia që solli bashkimi apo edhe lëvizja ime politike kishte të bënte me faktin që ne duhet të jemi një parti politike reale. Një parti me një program shumë qartë, me një parti e cila identifikohet nga gjithë shqiptarët si partia e tyre. Sepse ne duhet të sillemi si parti politike. E provoi ky komunitet, e provoi edhe PD-ja, ti ishte edhe SHOQAT, edhe OJQ dhe nuk arriti gjë. Dhe sigurisht që s'mund të arrinte gjë, dhe sigurisht që tashti janë të gjithë mundësitë që ne të shkojmë shumë më tepër. Pra, e sjellur si parti politike, ne në bazë të gjithë analizave që kemi bërë brenda partisë sonë, ne përcaktuam krahun politik me cilin ne do të hyjmë në koalicion. Çështjet tona kanë nevojë për fuqi, kanë nevojë për votë, kanë nevojë për prezencë dhe ne kemi për qartë që në fillim që nuk kemi një parti ideologjike, një parti e cila ka themel çështën kombëtare me të gjithë elementet e saj, së shpejti do të dalë një brushurë e partisë sonë ku janë shumë më gjata, shumë më të elaboruara ato që ne i quajmë çështje kombëtare dhe kemi në themel programit tonë, sigurisht duke i bërë publike andë angazhimet tona publike që kjo është rruga që ne do të ndjekim. Çështjet e tjera ka sa të duash partitë e mëdha që merren me shumë çështje të tjera, ne do vazhdojmë të qëndrojmë kësaj çështje. Në këtë kuptim ne zgjodhëm që të ishim pranë aleancës për qytetarin. Besoj që nuk ka ndonjë parti politike që do të ikë vetë nga pozicioni që ka dhe shkojnë në opozitë, por duhet që të valutizonin të gjithë forcat tona, të valutizonin rezultatin elektoral tonë dhe sigurisht që këtë e kishim mundësi që ta hipnin duke qenë në aleancën për qytetarin. Po besoj që kjo nuk është një pikë. Ku janë zonat më të forta të PD-s? Kjo nuk është një pikë e cila si thosh është vendosur tashti. Dy deputetët tan parlamentit shqiptar kanë treguar me pozicionin e tyre që kanë votuar gjithmonë majorancën për gjithë ato ligje që ne mendojmë që i bëjnë mirë vendit dhe siç kemi qenë thellësisht dhe qartësisht kundër kur i kemi thënë jo marrëveshjes ujërave, regjistrimi popullsisë me bazë etnike fetare, rastit boboshticës, apo rastit të varezave të ushtarëve grek, apo me dhjetra rastet tjera të cilët ne do vazhdojmë t'i themi akoma jo, sa herë që ne t'jemi kunder. Ne garojmë dhe në 6 bashkit dhe në 7 komuna. Në 6 bashkit që ne konkurojmë,
më vjen shumë mirë që ta them, ne kemi vënë njerëz të cilët janë komunitar, janë nga këto qytete. Pra, edhe aty ku është duk që ne kemi prani të mirë të komunitetit ton, ne duke qenë një parti e hapur, duke qenë një parti kombëtare, po them sot që 90% e stafit të partisë nuk përbëhet nga shqiptarë çamërisë. Po. Dhe kjo është vlerë për komunitetin ton dhe nuk është një gjë që ne na krijon kompleks, përkundrazi. Sot shohim në majorancë që në zyrat elektorale që ne kemi hapur shkojnë me dhjetra njerëz që antarsohen partinë tonë. Dhe pjesa më e madhe e këtyre garuesve direkt tonë nuk janë nga komuniteti. Ku mendoni që janë pikat tuaja më të forta? Ne mendojmë që jemi shtrirë sot në gjithë territorin e vendit. Ku janë pikat më të forta? Çdo parti ka pikat e saj të forta. Padyshim që pesë qarqet kryesore vazhdojnë të jenë, le të themi, pjesa dhe përqendrimi apo ku ne mendojmë që të kemi një rezultat më të madh elektoral, që përfshihet qarku i Tiranës, qarku i Durrësit, qarku i Fierit, qarku i Vlorës dhe qarku i Elbasanit. Por unë shoh me shumë kënaqësi që ne po bëjmë një garë reale në gjithë territorin e vendit, edhe në veri, edhe në jug, sigurisht diku duke lënë gjurmë më shumë, diku duke lënë gjurmë më pak. Cili është ndikimi i PDU-s ose forca e PDU-s në Tiranë zoti? Duke mos u nisur thjesht dhe vetëm nga sondazhet që bëhen, besoj që Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, duke qenë një profil me duke pas një identitet shumë qartë, duke pas një profil shumë qartë, ne edhe gjithë kësaj fushat elektorale, ne kemi hedhur tezat tona lokale, përse për këtë edhe qytetit Tiranës, edhe për rrethet e tjera, për shumë, qytetarët tanë për bashkitë dhe komuna, do t'jenë barierët e parë të shkomtarizimit, pra, që zyret tona gjendjes civile mos t'japin më certifikate që ndrojnë komësinë, apo për Tiranën, për shumë që ne propozojmë që të ketë një ligj ad hoc për kryeqytetin, si qendra më e madhe administrative, apo që të jetë metropol Tirana me Durrësin, apo që të ikit bëhet një reformë për gjithë territoriale, sepse sot kemi, po të shohësh një copëzim shumë të madh territorial, apo ajo që ne duhet ta shohim një Tiranë polivalente me shumë qendra të cilat duhet të jenë të integruara, sepse Tirana ka shumë probleme. Pra ne ndërkohë kemi qenë shumë qartë edhe për atë që po ndodh në këtë fushatë elektorale të shqetësimin tonë, që sot partitë politike, megjithëse duket sikur partitë mëdha, megjithëse duket sikur po bëjnë fushat për qytetarën, normalisht kanë një klimë tensionuar dhe ne duhet ikim nga flamurët e partive, nga përplasjet e balozës, sepse ne jemi shumë shqetësuar për klimën që është aktualisht. Këto të gjitha dhe qëndrimet tona na bëjnë që ne të kemi profil shumë qartë dhe besoj dhe jam i bindur për këtë që Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet do të luaj një rol shumë të madh determinues në rezultatet zgjedhore në Tiranë. Duke në flas për qytetin e Tiranës, duke pas një votim shumë të mirë për Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet dhe sigurisht duke mbështet kandidatën e Aleancës për qytetarin. Dhe ne këtë shohim jo vetëm nga sondazhet siç u thash, por edhe nga shtrirja në territor. Ne në qytetin e Tiranës kemi apo në vazhdim do hapim rreth 72 zyra elektorale. Ju i shifni që sallat tona janë plot dhe janë sallat plot me njerëz që ne nuk kemi as punësime, nuk kemi as çfarë të ofrojmë tjetër, por janë njerëz që vijnë të inspiruar nga kjo kaos, vijnë të inspiruar nga kjo parti dhe ofrojnë madje edhe ndihmën e tyre siç ndonë në Tiranë, ku 10 qytetarë të cilët unë gjej rastin ti falenderoj, afrojnë ambjentet e tyre për zyrat për partinë tonë. Pra ky profil i qartë do të bëjë që ne të kemi një rol shumë të madh. Zoti Drizi, ju keni qenë një nga drejtuesit e fushatës elektorale të Ramës në zgjedhjet e 2007-s, aktualisht jeni një nga partitë në koalicion, po që nga partitë në shtë kryesore në koalicion së bashku me LSI-n në koalicionin e zotit Basha. Cilat janë shanset që ky koalicion në cilin ju bëni pjesë të fitoj Tiranën? Shanset janë realisht shumë dha dhe ka shumë arsye për këtë. Zoti Basha është një person i cili ka treguar që di të menaxhojë sisteme, institucione. Nga krau tjetër, Tirana sot ka nevojë që të ketë shumë tepër një menaxher, që të ketë shumë tepër freski, të ketë më tepër ide, të ketë një njerëz i cili të rri jo 24 orë, por nëse ka mundësi 48 orë në zyrë për t'u adresuar problemeve të shqiptarëve, por padyshim që ne duhet ruajm edhe rregullat e demokracisë, e cila në fund fare është mandate. Pra, është e kapërcyer që një person i cili rri 1, 2, vazhdoi 3, 4, 5 mandate, sepse besoj që kjo është një ndër vlerat e demokracisë, se e thon ndryshe, më kujtohet rasti i Tony Blair. Ishte 2 mandate, e la dhe unë nuk mendoj që sot Tony Blair nuk është politikan më. Por vin njerëz të rinj me ide të reja,
të cilët nuk janë familiarizuar tashmë me problemet e politikës apo me aktualisht kur flasim për Tiranën, dhe besoj që njëri i ri i freskët me ide do të bëjë shumë më mirë për qytetin e Tiranës. Ju keni kandidatin tuaj në një prej mini bashkive të Tiranës. Po. Përse keni zgjedhur këtë kandidat dhe këtë mini bashki? Së pari do thoja që është kënaqësi për ne që njësisë numër 7 ti paraqesim Krenar Ali Mehmetin, një qytetar të Tiranës, një ish futbollist, njëri i cili për 20 vjet prej emblemave të Tiranës, të ekipit të Tiranës, një njëri i cili për 20 vjet ka qenë syt e opinionit publik, sigurisht ka bërë pjesë edhe njohjeje personale me të se nga vitet që ju keni luajtur futboll. Gjatë kohës që kemi qenë së bashku, unë zgjodha Krenar Ali Mehmetin së bashku me ekipin drejtues për t'i dhënë qytetarëve të njësisë numër 7 një njëri i cili është familjar, punëtor, i adresuar direkt dhe shumë i ndershëm. Në qo se ka një njëri i cili i ka këto vetit qarta brënda ati, është Krenar Ali Mehmeti dhe unë e njohë për 20 e sa vjetësh. Dhe unë besoj që shumë janë afruar qytetarëve dhe njësisë 7 dhe Tiranës me historira, projekte, programe, tjere tjere, por ato në ratë partë kanë nevojë për i qytetarë si ata, i cili ta bëjë derën e mini bashkisë numër 7, një derë të hapur për ta. Njëri që t'i shërbej për ditë dhe çdo gjë, t'jetë disponibël, por pa dyshim që shpresojmë që t'unifikohet pushteti lokal me pushtetin qendror dhe ketë shumë të tepër mundësi edhe për kënjësi që t'ketë fonde investime, sepse ka të njëjtë problematike që ka gjithë Tirana. Akoma më tepër që unë jam i bindur që Krenar Ali Mehmeti do ta fitojë këtë njësi dhe njësia numër 7 do të ketë edhe një deputet tjetër në vëmendjen për problemet e saj që do të jetë shpëtimi Idrizi. Zoti Idrizi, dhe një pyetje fundit. Ju jeni shprehur që 8 maj do të jetë surpriza e radhës. Po që pyetja e fundit, çfarë më thon surpriza e radhës? Dhe surprizën në kuptim. Në kuptimin e rezultatit elektoral. Pra të partisë suaj apo të përgjithshëm? Të flas për partinë tonë. Duke qenë një parti e cila është sot një alternativë, ka një profil shumë të qartë. Dhe unë ju siguroj që jo vetëm nga prejardhja ime, cilën bën që të kemi vektor shumë fort këtë drejtim, por unë ju garantoj të gjithë shqiptarëve që Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet do të vazhdoj dhe do tjetë në mënyrë permanente, konsekuente, një parti që çështën kombëtare, identitetin kombëtar të shqiptarëve, flamurin kombëtar, i cili duhet thënë që edhe në pikat programit tonë ne kemi që duhet të kushtojmë një vëmendje të jashtëzakonshme, sepse nuk mund ta lëmë më herëherë simbolet tonë kombëtare të valëvidhen si do qefi, por duhet të jenë në radhë parë edhe në përmini bashkijet, edhe në bashkijet dhe kudo ku janë institucionet shqiptare, duhet të valëviten me krenarim, me nderim, ashtu si ato e meritojnë. Ky profil i qartë bën që ne kemi shtrirë në gjithë territorin. Zoti Fevziu, ti e di që unë jam i njohës shumë i mirë i sistemeve elektorale dhe kam përvojë, duke parë se si partia jonë tashmë ka një dakordësi shumë të madhe dhe ka një fluks shumë të madh shqiptarësh drejt saj, mënyra se si ne i shohim fushatën elektorale, mënyra se si ambientet tona janë plot dhe si shqiptarët po na afrohen, unë kam të gjithë arsyetimin dhe sensorët për shkak të eksperiencës për të thënë që Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet do të jetë një parti surprizë në rezultatin elektoral, duke afruar politikës shqiptare dhe një alternativë tjetër ndryshe. Gjithsesi besoj që ne do kemi rast të rishihemi më herë mbasi edhe për të çekuar dhe deklaratat tuaja. Televizioni ka këtë të mirë që gjëra ngelen të regjistruara. Nuk është shumë kollaj pasaj të përballesh me premtime. Zoti Fevziu, jam shumë koshient që jam përball jush, përball opinionit publik edhe sigurisht një ndër emisioneve më të ndjekur që është emisioni Opinion dhe e kam shumë theksuar përgjësim kur pëtha që ne do jemi një rezultat surpriz dhe këtu do jemi prapë për të analizuar që do tjetë e tilë dhe do të them pasat dhe faktore pëse. Nërkohë ne do të kalujem në spotet e dyta publicitare me njërë më styrë dhe ndihë një përmbledhje të hapjes fushatës elektorale të PDU-së si dhe një këngë, një kolonë zanore cila është përgatitur, mund të shpikoni ju më mjë zotit Dizi, egzaksisht për këtë qështi. Ne kemi posë kërësorë që është ne duham. Po që është mjaftë interesant, nuk e disë rigje mund më nëzjerë, është një nga një poster që i takon, që me sa pashë revendosur dhe në rrugët, në një nga rrugët qëndrore të Tiranës. Kjo është poster kryesor Joni, unë sa kam parë në momentin e parë këtë fëmijë dhe kam komunikime dhe me prindit e saj dhe unë i urej këtë... është një foto e rastishme? është një foto e rastishme që ne kemi marë dhe më ratë parë në do doja të urej të fëmijët mrekullushëm i cili i veshëm e flamurin komtarë besoj që është dizajni më i mirë
i çdo kompanie PR-i, ne këtë kemi për thënë që ne jemi shqiptarë që në gjenezë dhe Shqipëria është po kaq e pasur, po kaq e fortë se sa ky fëmijë mrekullueshëm, të cilët unë i uroj jetë gjatë dhe sigurisht do shënoj edhe pjesë të rezultatit elektoral të Partisë për Destin Integrim dhe Unitet. Besoj që foto më të mirë se sa kjo apo për të shprehur programin e partisë sonë, besoj që nuk ka dhe unë jam shumë i lumtur që imazhi i saj është imazhi jon. Atëherë ju falenderoj zoti Idrizi, spotet publicitare më njëherë mbas tyre, një material përmbledhës i hapjes fushatës së PDU-s si dhe i kolanës saj zanore. Ne do rishihemi sërish nesër mbrëmje në orën 21. Opinion mundësohet nga Vodafone. Vini re, vini re. Personi i cili ka humbur një celular smartphone mund të drejtohet tek zyra informacionit. E përsëritim. Më falni, mos është telefoni juaj? Jo, e kam me vete, atë dhe internetin. Të të bëjt e ty, friends? Shumë lojshmëri telefonash smartphone në dyqanet Vodafone. Me çmime fantastike dhe 500 MB internet në muaj, falas. Për 6 muaj rresht, i ri në të gjitha dyqanet tona, Vodafone Joy 845 për vetëm 11.000 lek. Avantajet e teknologjisë 3G, ekskluzivisht për klientët Vodafone. Vodafone, power to you. Gërvishni sfidën brapa paketimit dhe fitoni me njëherë një nga 99.999 duratat fantastike. Njëkohësisht, nëse dërgoni me SMS kodin që gjendet në pjesën e gërvishtur me numër 55505, merë një pjesë në shorteun e madhë për të fituar. Frigoriferë, lavatriqe, një bursë të studimi 3 vjeçare, dhe çmimin e parë, një Peugeot 207. Shorteu hidhet në TV Klan në datën 30 shtator në orën 20. Me Ama Cafe, të gjithë jeni fitues. Ama, kafeja ime e dashur. Bruni të ndihmon për të kompletuar shtëpin tuaj. Vetëm për ju, më ndihni. Tek Brunes, ju mund të zgjidhni modelet, ngjyrat, bukurinë dhe stilet avangarde të pllakave. Shadow Dax ka krijuar dhe projektuar gjithçka që ju nevojitet për të sjellë divane të cilësisë në shtëpinë tuaja. E jeni të provoni relaksin, thjesht me një të prekur dhe me njëherë do të jeni në një tjetër dimension. Technogym kombinon dizajnin e teknologjisë të avancuar dhe maksimumin e sigurisë në fitness. Të gjitha këto mund t'i gjeni tek ne. Po, e ke kuptuar shumë mirë. Eja tek Brunes dhe ja rini të gjitha. Zgjedh Brunes, gjeni atë që ju kërkoni. Të gjithë ata që nuk kanë një abonim premium, ofrohet një mundësi e artë për ta shijuar këtë ndeshje në kanalin DigiGol. Rezidenca Gjiri Bukenvileve, vetëm 10 metra larg detit jon, Sarand. Kontaktoni në 0677 20 64 411 ose agicons.com. Shumë familje dhe rinie e Tiranës së vuajnë për të gjetur mundësitë që meritojnë. Kemi nevojë për një ndryshim të vërtetë të Tiranës. Të sigurojmë kredi me interesat të ulta për bizneset e vogla dhe të reja, në mënyrë që të krijojmë sa më shumë vende pune.
kurse për punë profesionale dhe qendra punësimi për të ndihmuar rinin ton të marrë një profesion dhe të gjejë një vend pune. Do të punësojmë më shumë mësues të shkollave fillore për të ulur numrin e nxënësve për klasë dhe për të dhënë fëmijëve tan një fillim më të mbarë. Ka një mundësi të vërtet zgjidhje në këto zgjedhje. LSI është e përkushtuar të sjellë ndryshim të vërtet për Tiranën. Vende të vërteta puna, mundësi të vërteta. Asnjë prej nesh nuk ishte lindur hero. Asnjë prej atyre që u ndodhën apo u mblodhën në qytetin studenti nuk që e nisur të ndryshonte historinë. Por ajo ndryshoi. Historia e pabesueshme e dhjetorit 1990 dhe shkurtit 1991. Historia e tre muajve që kanë lënë gjurmë të forta në historinë e shqiptarëve. Në librin e një prej dëshmitarëve të asaj kohe. Personazhe dhe historitë mes tyre. Azem Hajdari, Sali Berisha, Ramiz Alia, Kramos Pashko, Arben Imami, Fatos Nano dhe studentët e paharuar të dhjetorit 1990 në pjedestale pastatuja. Nga Blendi Febzio. Rreth 200.000 shqiptar kanë lëvizur të lirë dhe pa viza në zonën Schengen që prej mesit të dhjetorit 2010, kur Bashkimi Europian u hapi dritën një shile e shqiptarve. Tre muaj pas nisje së lëvizjes së lirë për qytetarët shqiptar në zonën Schengen, në Europë, shifra tregojnë për një ecuri normale dhe respektim të plot të detyrimeve nga qytetarët shqiptar. Nuk ka as flukse eksodike, por vetëm qytetarë që shkojnë për të festuar, për turizëm, apo për të takuar njerëzit e tyre të dashur. 34% është rritur intensiteti lëvizjes së shqiptarëve në Europë në krahasim me një vit më parë, falë të drejtës për të lëvizur të lirë e pa viza. Qytetarët shqiptarë treguan se janë qytetarë europianë që dinë të përfitojnë nga e drejta, por dhe të respektojnë detyrimet e lëvizjes së lirë e pa viza në zonën Schengen. Le të vazhdojmë të respektojmë këto të drejta. Të gjithë ata që ende nuk janë kthyer, të llogarisin kohën e mbetur dhe të mos shkelin afatin 90 ditë të qëndrimit, pasi në të kundërt nuk do të mund të përfitojnë nga kjo e drejtë për një kohë të gjatë. Respektoni detyrimet e mos lëvizni pa marr masat e duhura që përballojnë udhëtimin tuaj. Vetëm në këtë mënyrë, të gjithë ne do të mund të vazhdojmë të shijojmë lirinë e lëvizjes pa viza në zonën Schengen në Europë. Mira minuta, qindra SMS dhe megabajt internet me shpejtësi 3G në Vodafone Club. Për vetëm 1.100 lek në muaj, përfitoni 4.000 minuta dhe 400 megabajt. Dhe mos harroni, me paketën javore të Vodafone Club, për vetëm 300 lek, përfitoni 1.000 minuta e 200 SMS brenda grupit, si dhe 50 megabajt internet. Vodafone Club, komuniteti numër 1 në Shqipëri. Vodafone, power to you. Opinion mundësohet nga Vodafone. Oh,
Shqipjanisht e plutur.